Dhe mas pari bia nuk ka qëndash më dashuru heq. Në dikend, para se me pranu familja, dhe të regu familjes, e pastaj nëse pranu familja, me të bë për hajl, e tani, e është i yti. Për ndryshme shumë dashur në djemë të huj, në vazat huja. Ta një për mepin, e jesë për mepin, e je për iki, e je për mik, e jesë për iki. Këtu nuk janë zhjithi, këtu janë vujtje. Me nga rkove të vetës, vujtje dhe të lashe dhe asë gjemashe. Në të rështu tash, nuk me të thanë ty, shko të merë një djallë, që nana jote dhe prindrit e tu, familja jote nuk janë razi. Ti pe hedhra nana në babën, ti pe delpi zemrës atyne, për një djallë. Dhe ti me ndonë se javlinë, andaj edhe vepran, mirë veprove. Veprove, shkove morë djallin, e lëndove shumë nana në babën e vazin e keqek. Mirë, që që pajtan ata? Sa kodë të në pajtu, mi afshërua të plakë. Pastaj, runa zëtë, po ndodhe dhe largohë për tina, apo prishën të, ku këthejshtë, ku shka. Në cilën stre, strehoheshtë, në cilën fole, strehoheshtë. Pra ta nuk javlen barra që ranë, që vajza, e asë djali. Më prish me familje. E jo. Për pasërunas dhe të raste, te për ekstreme. Atë që ndodhen shumë rrallë.